Njëherë në 5 orë një arë, më më? Qa ishte kjo? Arë. Që është kjo? Makinë gri. Ha? Okej. Gri. U bë mod që i kishin dritat, po unë kisha dy kalamaj. I blej njërit Fordin aty në lagje, se ishe makinë e madhe, ishte sikur me pasi sob ai. E nizat e, 4 orë ishim fort, sa të ishin dritat të ngrofshim. Jo. Të betohem. 4 orë fort. U bo Fordit sob, se zinim që duheshin ndru filtrat, na iku. Po punonim, nuk e di sa makina kena ndru. Po i përdornim si stufa. Gjatë kohës që s'kishte dritë, të betohem. O, zot, sa gjëna. Mirë ju kur s'di. Ja, Romeo, ja. Ajo kohë. Romeo, Se di sa lek gjenerator. Romeo. Sa ishin kështu si me gjalm të Ja, rriqe atë. I kishe mrapsht tik të koka. Va, va, va. Ishte dje. Ishte një Juliet part-time. Ajo jashtë, mo po m'doket tash se jemi komplet mo me putin e mozës që kam bë, ka thonë drri me mozën bën bëj O, çfarë Adi dush. mora vesh, ke marrë një peshqesh nga E ndroj zonja stacionin. jonë. Putja nuk Ha? intereson njeriu. Sa mirë, po si të tregonin bashkëvujtësia jote në këtë bisedë? Më duket që të kam tregu, po A do, s'ka sa ajde, tregon. ajde afër A, me jo, për jo, reklam. unë jo. Jo, s'ke punë me mu shif atje. Armina, kujdesu pak për këtë djalosh. Kush është Armina? Po lodhe? Armina është kjo. E, Po, më pse se thumë moza? Armina, të lutem. Të lutem, Armina. Armina, Jam një kujdesu për gjithë kopenë tonë. Jam 1.95, veç pak, veç të foli për vete. Jam 1.95 i gjatë, extra large, XL, robat, roba kanë apo? Po, XL, ngjyrat që të përshtaten me mozën. po, sa ma ka moza. Sa ma ka moza. Sa ma ka moza. Ej, të çeltat kanë prioritet. Jam shumë kurioze. Odi nuk ka fut lavatriçe prej ditës parë që Po, hajde, se të pyeta edhe ty Po s'ka lidhje, ta them të njëjtën përgjigje Po, prapë. po, gëzova, po, unë e kam vujt Bora, këtë punë. tharsja është e jotja? Po mirë ato mini fundat Moza, erdhën. tharsja është e jotja? Jo, po të se erdhën, mini fundet, ku janë? Po kush ta lë tharsën? Me pra pikërisht, ka marrë uqi ta ashtu... Jo, mos ma ke dhënë, që Ah, kam që Unë kujtova se pyetje për tharsë flokësh. Ne, jam fal, tharsja lavat... A dina ato të lavatriçe që të thanë, dryer? Keni pastruar në Edhe pyeta është, a janë gjanat tuja? Ha. Keni qenë gjithë te lavanderia? Jo, ka nisë më bërë rrezikshme. Po flet me një ndër, pse ndër? Po sepse kam që dje që kërkoj gjërat e mia, domethënë që i kam lënë në një vend. Unë sot kam fut ca rroba për të larë, nuk e di të kujt ishin, se nuk laheshin. Ku bëhet ndri? Nuk laheshin, ishin gjitha bluza sportit bardha. Po ti lave rrobat e tua? Ku i ke të t'i lajon? Fal, po, Aty janë, në ishte t'majt. pak e pa drejtë. Po nuk i njofta, kërkova. Te dollapi, janë në të majtë, është një çikaq. Qa shenjë dalluse kanë? Qa shenjë dalluse ke? Kur s'përgjigjet Janë një asnjë, par, unë e di pasi se ke bërë ti thjesht e gjinsa kam si E kuptoj. si gjë që po e marr gjithë një nga Jo, Tash unë nuk e viti kam kallzoj, parë, tash viti kallzoj, qa kanë ato rroba, ma thuj Do që marrë në rroba. Mos lëviz se do t'i gjej. Po kisha vendosur gjërat mia. Në të majtë, si të futesh brenda në lavanderi, komplet në të majtë, brapa derës. Kisha lënë Në vetëm skajt ato andajna. mbusheshin që t'i laja Brapa veç derës. ato. Ke parë të sunduku këtu mos i kanë fut aty? Ishin lavanderi se s'mund t'i marrin. Shife edhe një herë se më duket pash një qesë zezë të sunduku. Shife një herë. Sigur e pash dhe unë atë po s'ishte ajo. Fal, ha, tani vetëm unë dhe ti. E kam pas një gjop, Po, aha, të cilin ja kam pas jap vajzës. vajzës. Kur jemi nda, ajo ma ka kthy. Mos ma ka kthy mua, ja ka kthy shoqes tonë të përbashkët. Kemi një shoqe të përbashkët. Ajo shoqja e përbashkët ka dashur ma kthy mua, i thash moje ti ose gjuje bën çka dush nuk e du. Edhe ajo e ka rujt, se ka ditë që ne. Who knows? Edhe e ka pas erën se e ka pas erën që më unë vdes mos e se të trupit të saj. Një krah. Edhe më duket e kish qitë ala ma shumë për i natë. Ua, kishte e fort. Po? Bëri natë. Për i natë, e më s'kajt. Edhe po fati i keq i kish shitë gjitha rrobave të mia, se me i qese ishin, gjitha rrobave i kish shia erë dhe unë çka do që për veshim, mu po më dridhen gjunjët. A ta bëjmë kështu si bësh kjo? Jo, Kështu? mirë. Sa bukur. Këtu jemi, këtu jemi. Ku po di më të cilin kanal je? Po tash Cilin kanal? Në këtë punë kemi një javë në këtë profesion. Edhe më erdh. Nuk e di mesazhin, nuk e di arsyen, nuk e di pse, nuk e di çfarë, asnjë gjë. Mesazhi është Hajde si, eksperte mesazheve. si e deshifroj unë. Po. E deshifroj unë, dhe më thënë, ne vajzat kemi qef ku na përmend, na e rëndësi e tjera e tjera. Dhe ti e the mjaftueshëm bukur që ajo vajzë për ty ka rëndësi edhe i dhe rëndësinë e duhur edhe ti ke bërë shumë mirë. Edhe um, ka pa dhe sjelljet e tua. Edhe mendoj që mendoj që dashuritë e mëdha duan në ditë vështira. Kështu që edhe ajo e ka, ti kur ke qenë jashtë mbase ke bërë çik numra, kështu tiki tiki, no? Jo. Tashi Numrat më ka bëj kështu. Jo, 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 çefa, 724, e çef ty edhe çef që Vetëm ti atë që s'ke bërë ti asnjë numër. ti je djalë shumë i mirë, Shumë edhe flori. ajo duhet ta jo duhet ta ketë, po ajo edhe tash mbase edhe të vlerëson më shumë. Inshallah na vjen për një vizitë, inshallah bëjmë një dasëm këtu në Ferr. O zot se kam një 30 vjet. Bora dje, Bora dje, hej. Kam 30 vjet Kush bashkë do në bet, dasëm. kush do bet çift këtu, Bora dje. U e dritë, po ti Jo, këtu. nuk e thash unë atë, e tha Visi. Ha, Visi, po. Mos më lo ti mu, moj ti. Po harrova më. Bo, bo, si. Kush do bëhet çift? tha? Vetëm t'ju thoshi që jo. Jena bo është tash gati tën. Fill fill të Po për zotin, ej, pak, ë? Dje kush Tash dje what? dje me atë 8 vetëm kap. S'm kap. Jo, jo. S'm kap kur një teme. Pse? Po gjëna pa lidhje. Me Gresën, me shoqen time që një vjet. Për zagore nuk kapëm. Pse më ndry? Pa ajo, do është me sulmu, s'kishim edhe cigare, tash te ajo po ndikon pak në psiqik. Po whatever. Kush do dje- bëhet, kush do bëhet çift Milioner. sa Visja? Mendon që mund të ketë një çift këtu, edhe unë pashu vërdall, domethënë normalisht pashu. Pashu Vanessa. Unë s'dija që dhe Dona ishte e lidhur. Gjithë këto ishin gjitha të lidhura. Po, po jas na kanë lënë kur gjo. Po ti e ke jashtë, vëlla. Për mranda tash na kanë lënë kur gjo. A je mirë oj bi? Ajo është keq fare. Edhe po po çift se bes këtu ça është këtu. Po ça çifti, këtu të bëjnë si njerëz si robët e shtëpisë. Ua, moj për zotin, edhe unë këtë gjë po... Duket duket edhe kur dal nga rroba e banjë kështu se kam parë, po më duket sikur kam Hiç. Më thonë, O, unë kur njerëz të mi për për zotin. Isha të fol, të fol, isha të mendu një ditë vetë me vete kështu. Isha, veç një minutë. Më fal. Isha nuk e di qysh kanë, qysh po mujnë me dalë çift për këtë në lloj reality show-ve. Unë po një nuk po muj me pas. Unë nuk po muj me paramendu se këtë si qpis, si me të në shpi. Po, po, tash ti për shembull kur vite që flinin bashkë me Adrin, ka Po, kështu ndoshta për që nëse qafe, kam marrë, edhe po, puthja kështu. E thosh, pastaj me vete. Po, po, e di se si duket jashtë. Po ti nuk e di si mund Këtë duket. po të them, këtë po të them, Po ne ti këtu për i shembull ke shohim kështu si gjëra. si O, unë kur e shoh Fadin, e di si, atë po them, unë kur e shoh Fadin më kujton vllajin tim. Vllai.